Forca e sigurisë së Kosovës vazhdon të jetë një prej institucioneve më të rëndësishme në vend. Shtimi i numrit të pjesëtarëve në këtë forcë është synim thuajse i çdo qeverisje. Por kushtet të cilat kërkohen të plotësohen nga këta pjesëtarë shpeshherë mbesin veç premtime. E pikërisht këto pakënaqësi të këtyre jetërinjve që janë në FSK kanë ndikuar që numri të larguarëve të jetë mjaft i lartë. Gjatë dy viteve të fundit nga Forca e Sigurisë së Kosovës janë larguar 251 ushtarë, e brenda këtij viti 2.6%. Sipas Ministrisë përkatëse, largimi i këtyre pjesëtarëve është trend që po përcillet në të gjitha shtetet e Evropës dhe shtetet anëtare të NATO-s në përgjithësi. Madje thuhet se këto ndodhin për shkak të disiplinës dhe përkushtimit që kërkon ushtria, e që jo të gjithë janë të gatshëm ta ofrojnë për një periudhë të gjatë kohore, e sidomos jo nëse e kanë parë ushtrinë vetëm si një vend pune. Sipas Ministrisë së Mbrojtjes, në rastin e Kosovës në këtë aspekt ka pasur ndikim dhe angazhimi në sektorin privat të punës, e ku thuhet se për shkak të gamës së gjerë të mundësive për profile të ndryshëm që ky sektor ofron. E që pjesëtarët e përgatitur profesionalisht në FSK të shkolluar si rezultati mbështetjes financiare të qeverisë janë shënjestër e kompanive të mëdha. Por pavarësisht numrit të lartë të ikjes së ushtarëve të FSK-s, vazhdimisht ka pasur edhe konkurse për të bërë pjesë e Forcës së Sigurisë së Kosovës. Ushtarët e Kosovës deri më tani janë paguar vetëm 443 euro, ndërsa tani një ushtar i Kosovës paguat hiç më pak, as më shumë se 616 euro.